Është ditë e premte, ditë e Allahit, kofshi fol. Allahu ju rujt motrat mia dhe vllazët e mia tash që meritoni. Veç runi ju shejtanëve. Runi ju njerëzve të poshtër. Runi ju amoni koftë të tove. Runi se s'pja don kërkush kërkujna të mirën mo. Veç doj me të poshtërsu, doj me të marru, knaqën, ko që je diçka keq, knaqën, knaqën. Unë jam të vujtë që gjallë në gurri. Jam në cukë e të një vetë që nësë po dhëmë që më ko mirë shketi. Ku pas një depresion shumë shumë të madh që më kalzu 100 herë, po shyqyr që mund Allah me shpëtoj. Qyre tash. Po Allah shyqyr sa mirë jam. Qysh më ka kfjell fytyra, jam kfjell, jam marrë në veti për javë ditë. Dhe falënderoj Zotin që Zoti ma çoi fuqin, edhe vetë vetja kom lidhi natë me dëshejtona, mos më pa më mua të pi, e të bo marrina, të kajtë, të poshtërsu, të u me njerëzi. O Zot shyqyr, o Allah, o Allah më shpëto. O Zot, hiq me qëta shejtona, o Zot që po të lutna, o Allah, posh hatrit tën, më shpëto, ma fali edhe një jetë të re. Hiq me qëta hojnat, qëta rrugoqat, qëta laperat, qëta njerëzit e flisht, qëta që s'kan shpirt, s'kan zemër, o Zot, po s'më zatet me ta. U kfjella, po shoh familjen. Që u bona kitë do njerëzi blok, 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 të lu veç me këto qika, të u kfjella. Pse? Janë të flishtë, janë të poshtër, janë njerëzi që dëgjirum, nuk e din jo. Knaqën, knaqën ku të shohin një shqiptar keq, një poshtërsi, një marri, të sha e shohin një shqiptar, të pi raki, ose një shqiptar me najme raspi, ose me ishte varë kurva, shqipiqesin bëtë, me thonë gjinat, knaqën shqiptar. Kështu një flishtnia të shqiptarëve, kështu një, kur të bën dikush flishtnia në përlojve që ka 8.000 vetë, 9.000 vetë, kështu një, çfarë pervezash janë, çfarë bespremash janë, çfarë kurvash janë. Tash po thuni pse po fol Rasim. S'kam çare pa foli shkreti. Pse të vërteta. Mos kujtojnë që s'muj me bo kur ty be si fall me bo naj marrin qëto. Më t'i bo ka 20.000 vjet, 30.000 vjet, për kur një nuk e bëj. Për miliarda nuk e bëj. Për që ata nuk shitet Rasim Avdyli. Nuk shit në pas një gift në botë. Veç këshyri sot flisht janë. Këshyri ku ti sheni tu u shoh, që tash me bo me hi dikush, me musha, me pranu më dikon qëtu, unë më shohën ose e shoh e këne, që ku të këcen live, 10.000 vjet, 5.000 vjet. Që është tegët janë? Pse janë smut në kryq kretit. Kanë qef me po veç lufta. Kanë qef me po të e rrej njëni tjetër, të vra njëni tjetrin, të e desh cullak, të kallzu ose gjinin, ose bëthën, ose në bërë marrin, ose me shti dikon me kajt. A keni po herë këtu femrat ose dikush që ka problem, si korona që kam pas. Si t'ja nis me kajt keq, veç kështu një çfarë komentesh që shkruaj, çfarë si njerëzish janë. Çfarë njerëzish qarnëjën, çfarë njerëzish lisht janë, çfarë njerëzish pa besë janë. Kjo është e vërteta. Kjo. Kjo është e vërteta. O burë ti ma shumë për thërë shrenjë, kësi grumë tonë, o burë. Ka problem të madh. Po, Po në bolnicë. për me, ha? Wallah, nuk ka një po ma që tu i. O po jenë live, sa? Po që. Mirë e ki, je mirë e ki, po që ashtu. Mirë e ki, më që ata s'më do kërkosh si jam njërin drejt, po s'më bë, tham drejt, s'më bëj, besa, s'ma nini hiq. Po kjo është e vërteta. Po që ata që duhet më rupi çdo njërit, se janë mocat zeza, janë mocat poshtër, janë njerëzit thjesht, janë njerëzit dëgjirum. Për pare, e me thonë para juve, edhe njerëzit mirë që ishte shesin bëthën, bëthën janë të shit, burrat, që jo femrat, po burrat. E shesin fytyrën, shesin keq aty kanë. Gjujnë lek, veç me po poshtërsina, me bo marrina, me kallzu bëthën, me kallzu, me shti njerëzit, qa njerëzit, qa s'bojnë bre? Veç me të poshtërsu, të shtin, gjujnë 2.000 euro, 3.000 euro, 5.000 euro, që veç me të shti më lo. Veç me të poshtërsu, me të marru. Pa sharë të shpis, po qa është flisht jenë, qa është pa besë jenë, nuk e di ti sot poshtër jenë. Sot flisht jenë, sa kurva shqiptar kena në mesin tonë. Në rri fol mirë, fol për hoxhallarë ose fol për diçka për mirë. Pse janë nisi, si interesant. Pse që si pevezash janë, që si njerëz të poshtër, që si rrugoç është rrugës janë, që si far që një zezë zotit bojnë. Po sharëp të shpisme. S'po du me i thonë dikush që i lunë që të, i kishtë thonë njëni, se s'po du me thonë me emën pse pes burr. Rruje, ti veç kallzama vinë, ti ta gjuj lanin ty, ti gjuj dy lanën ty. Si, si çfarë, si çfarë pervizësh po. Sa njerëzit të shtë Ju se dini, çfarë moca ju vishini veç akontat qëtu. Akontat qëta, a di si qëta akontat që janë fake. Këta këtë janë i zëtë e di kush është për mas ti. Ti si ti se din hiq. Janë smut njerëzit o djem. Smut, janë smut, a janë smut perveza, krank, psikopata. Pasha qa kom gjallë dhe psikopata. Mu më vjen marrë, se unë kur jam kështu s'muj me fol. Me kon i pit, me fol gjithçka, kallzoj gjithçka. Mi po ju veç mesazhet. Çfarë mesazhe vi mu prej femrave shqiptare, prej burra, ju jet një pamen. Qesh burra, që kurva, burra, pedera, burra. Ti se din çfarë, çfarë njerëzisht vdisht, çfarë, çfarë negativa është njerëzit kosë. E për që të thëmë si besani, pse këtu ka qa njerëz, zezë zot për këtë botë këtë TikTok. Janë njerëzit poshtër, janë njerëzit thjesht. Kallëzohen burrat mirë që shtu sigurën, e? Po ma shpine, dëmacat Zvicrës, dhe si të që kurva që dhe që trond! Kejtë qenë që si bes prema që. Këtu dalin si burra, bon burra këtu. Dorë, kërë bjen me, mu ka që më kam bo mua. Më vjen me fur vetën. Pasha, qa kom gjallë dekën pa. Qa që ka herë mushna, që unë live të po i kisha ka 5.000 vjetë, 10.000 vjetë e masha njërë, këto më të mu, ti rasi mos bën kështu, ti po bën kështu, ti po bën... E dhasha më mlon mu merë, një bëshim, një drogagji, një mashtrus, një kurvar. E kom lanë me hi, mu më kom duaj live temin. Ilaha ilaha ila Allah, Muhammed Rasulullah, o zët, që e kom po veti, ka një thëmë. Pasha Allahe. A di që i fali shpesh i thëm. Ma qohet me, di vete si këto kurra që i shitën, a din, që i shkojnë të shtëpia. Mu që ashtu më kanë marrë njerëzit, më kanë shfrytëzu. Se se disha i shkreti. E ko myt vetën, e ko poshtërsu vetën, për mi e dhonë njerëz vemën. Edhe mas më të qanë njerëz zëtë të mbërën. Pa këkër interes i shkreti. Jëm shku me njerëz që më kanë thirrë njerëzit, edhe i shkreti mos di, të më njerëz ka 10.000 frank, 20.000 frank të shtin xhep, e mu të më shëtit. Kjo është e vërteta. Kjo! Kur më bjen men, veç zina në veti, po është ka zët, po dhe, që më bërë. Si njerëz i shko këtu. Që si njerëz i, qa s'bojnë? Ta dhonë gjithë shka bojnë, veç me arrit të qëllimin e vetë. Me arrit të qëllimin e vetë që kanë. Besani që për thëmë, pasha dini mon, nuk i rënë. E për ata runu të tonë, runu të tonë, hiq kuj më si besani, hiq. Po si besani se oni së shumë e poshtër, shumë e thjesht. Vlo, vlon s'pe dënë mo. Që nonën e vetë e vret, grun e vetë e vret për përpare, pasha Allah, përpare edhe më rrë mu. Më rrë më rrë përpare që shkretin, më rrë përpare, për 4-5 vite si shini mo. Zoti lo shtesh për ta, mos e mërzit, mas 4-5 vite dalin. Ma merr menja, se se dia sa do se di, veç po thëm. Për pare ç'a s'bojnë njerëzit. Ç'a s'bojnë, që grun e vetë e vrojta, që po që për e shtini nonën e fëmijëve të vetë e ka fort dy fëmijë që drita e shtin, pagun pare më e vra gruaja. Me po vra, e vet nonën e vet. Me vra shoku, interesi, kush konin mos do me po. Vish do me të po keq e ma keq. Vjen e të shtin dhe, edhe të vjen gjeno, edhe të vjen me thonë zotit losh tash. Pasha Allah, ma. Të bojnë për spital, edhe vi spital me një sërë të shohin. Këta janë këta besprimat. Këtu macat e zeza. Të dëgjirumit që janë. Besoni që më që kjo rasim atyre. Pasha që të natë, të ditë e prem të Allahi, natë e fundit kohë të jetës të ambrunës, që kjo është. Të merë, të vret, edhe nesër të vjen gjenaze të shtëllej. Këta janë, këta që s'kan zemër, s'kan shpirt, jo krejt. Po që ta njerëzit e dëgjirum, që ta njerëzit e rrugëve, që ta njerëzit e kashëm. Ty në duhet shumë jo rrugë. Mos i lejoni vetën me të një njërë me pas punë. O hi. Unë fali se duhet me hi në TikTok, ku hi me i ruma tënkën, po pret se së po nga një më kuqa. Këtu më shumë shumë të freshdire. A keni me të si lojë ka shtash, se hini lufta, kalli lufta. Shiveli Rasime, Shiveli. O te majmona. Živeo Tito. Jel znaš Tita? Pse bre, kë po pështi me të thonë diçka ditë e premte me të fëndu, pse bre vlo jam? Pse bre vlo jam, të di që mos më pira kis, bëj ko që po këtu zhiveli ditë Šta premte. sam ti rekao Rasime? Živeo Tito. Po që i bëjnë kështë dje more? Aj, dik se tamo, dik se kod bližnje. E dita, a thash, që shkëtë me shdere. Falë, du të më.